Motimi diell ka gjallëruar plazhin e Durrësit. Shëditjet, buzdetit apo edhe aktivitetet e ndryshme sportive mbeten disa prej zgjedhjeve të frekuentuesve. Por në plazhin më të madh të Durrësit, asgjë nuk po ndryshon. Vendesit shpresojnë për një sezon të mbarë turistik, kërkesat e tyre edhe për këtë sezon mbeten ato të përvitshmet, më shumë pastërti, hapësira publike dhe siguri. Plazhi i Durrësit futet ndër plazhet më të frekuentuara në vend përgjatë stinës së verës, por pavarësisht kësaj, infrastruktura turistike nuk ka qenë e duhura, duke bërë që ankesat e pushuesve të jenë të vazhdueshme.